Kur të gjithë punonjësit largohen, ky robot fillon punën për pastrimin e dhomave të spitalit. Roboti dezinfekton përmes rrezeve ultravioz të quajtura UVC. UVC light in particular. Rrezet UVC në veçanti vrasin bakteriet, mykun dhe viruset. Robotet e bëjnë këtë në sipërfaqe ose në ajër. And it does it either on surfaces or whether they're in the air. Roboti u krijua për përdorim në spitale, për të ulur infeksionet, që është një problem për të gjitha sistemet shëndetësore në botë dhe është shumë efektive. And it's very effective at doing that. Roboti programohet se ku duhet të shkojë së pari dhe sa të qëndrojë. Pas kësaj, ai vepron në mënyrë të pavarur. Since COVID-19, all of a sudden. Pas shpërthimit të COVID-19, u rrit interesimi për teknologjinë nga sektorë të ndryshëm. Robotët UVD po përdoren në hotele, zyra dhe aeroporte rreth botës. Për çështje sigurie, njerëzit duhet të largohen ose të veshin pajisje mbrojtëse ndaj rrezeve. Të gjitha format e rrezeve ultravioz dihet se janë të dëmshme për lëkurën dhe sytë, prandaj është e rëndësishme që njerëzit të largohen para se të ndizën llampat. Sensor të ndjeshëm ndaj dritës mund të përdoren për të vlerësuar efikasitetin e robotit. Ne e dim saktësisht për çdo bakteri ose virus se çfarë niveli energjie kërkohet për ta aktivizuar atë. Mund të shohim mbarvajtjen e dezinfektimit, duke ofruar siguri dhe besimin se niveli i dezinfektimit është i mjaftueshëm për të pasur sukses. Pastrimi manual i sipërfaqeve që përdoren më shumë ende rekomandohen nga ekspertët. Por robotët po shtojnë një tjetër linjë mbrojtëse në luftën kundër mikrobeve vdekjeprurëse.